Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit publikut, faleminderit edhe gjithë shikuesve që kanë zgjedhur kanalin televiziv dhe emisionin Sing My Song me mua Agenta Canën që të argëtoheni këtë fundjavë. Si çdo episod tjetër, Sing My Song edhe sonte sjell një ndër figurat më të rëndësishme të muzikës shqiptare. Shumë gjenerata janë rritur me zërin e ti, ka prekur me baladat e ti, ka argëtuar me muzikën ritmike në evente të ndryshme, por zëri i tij ishte një ndër më të përzgjedhurit edhe në dasma shqiptare. Për dy dekada, ai ka qenë dhe vazhdon të jetë një ndër këngëtarët më të njohur të muzikës shqipe. Jo vetëm këngët e reja, por edhe albumet e tij janë të shumta në repertuarin e tij. Shumë këngë kanë rezervuar edhe vendin në historinë e muzikës shqiptare dhe kanë lënë gjurmë të thella sigurisht. Vetëm e në bashkëpunime, kur është emri i tij, projektet e tij sigurisht që bëhen hite. E duke i kënduar të gjitha këto këngë që ne i dim, sonte e kryefjalë e kësaj mbrëmje në Sing My Song, është Labi Notairi Labi. Se unë ti të zgjodha, më të mira në shoqe, që ti ke pas e para më folje dhe me dova moj që kur s'ke munda së bashku kaluam dhe kryuam të shtrejtëm nga shuri pra i vetuar kujtoj ditët moj dhe detët me ty. Sa nga mërmalli me pa, nuk kam dashme ty më nga, ditë e natë e kujtoj edhe zemër maj. Sa nga mërmalli me pa, nuk kam dashme ty më nga, ditë e natë e kujtoj edhe zemër maj. Të me mërmali, për dhe pas, dhe herë në përqatim vim pra në dritarës tande, e qaj me lorë, si kur vëmi se bashku kaluam, e kryuam në shtrejtë nga shuri prap i vetuar, kujtoj ditë të moj dhe netët me ty. Sa nga mërmalli me pa, nuk kam dashme ty në nga, ditë e natë te kujtoj e në zemër maj. Sa nga mërmalli me pa, nuk kam dashme ty në nga, ditë e natë te kujtoj. Faleminderit Labit, faleminderit publikut. Lab vesh ti dimë na rëndësit kështu. Faleminderit për këtë atmosferë të mrekullueshme që na solli këtu në Sing My Song. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjasi e madhe me të pasonte Labi, si po ndihesh tregom? Çka po duket edhe skenografia edhe gjithë studio? Po ndihem si më qenë ndonjë festival madhështor. Skena tepër e mirë. Edhe dy persona, po realisht duhet me qenë në i band ose orkestrë e madhe, po dy persona bëjmë punën e madhe këtu, edhe publiku i zakonshëm i cili është Jasha Ferizaj. I përgjithë dhe zgazam, dhe se janë nga... Lentë teksot që janë nga po shkolla që ke kryer ti. Kërë kam kryer shkollën fillore, jo njëm derada, unë i përshëndes dhe falenderoj drejtorishën dhe kujdestarët e klasëve që kanë pranuar ta keni këtë publik të shkëlqyer. Edhe janë shumë entuziast për muzikën, sidomos të mirë fillë shqipe, publiku i Ferizajt dhe janë publik që veqojnë muzikën edhe dinë se kush di me knu e kush di me knu.
Duar trokiti për Ferizaj. Faleminderit që na keni ardhur nga Ferizaj këtu në Prishtinë me na bë atmosferë. Sigurisht gjithsesi është edhe kjo për ty që është bë. Faleminderit të fillimisht që ke zgjedhur sonte me qenë pjesë e Sing My Song. Është kënaqësi e madhe të kemi ty këtu. Me kënaqësi, unë jam prej fillimit tek para kamerave të juaja. Juaja, do më thonë, qysh kur e kini hap, kam qenë këngëtari këti televizioni, edhe vazhdim e që janë, unë e kam një karakter që nuk ndryshoj pavarësisht se kush jam nesër. Pavarësisht ndoshta edhe profesioneve dhe sferave ndryshme ku hynë, ku dele. Po i njëtë jam, vetëm i kam 4 shkronjët që më quajnë publiku edhe popullata shë jam në Labi, ndërse jam Labi në Tahiri, Ferizaj, Kosovë e Shqipëri, si pa ndryshoj. Labi, 20 vite karierë nuk jam pak. Jos që jam pak. 2 dekada. Realisht me hjeka jam kogja shumë. Se kështu me moshë je kogja i ri. 20 vite kam moshë, 40. Po. Në vjetor, unë i bona, do më thonë, pas luftës 2 dekada, tash 2020, qysh prej vitit 2000, kam filluën me këndu kogja me vrullë të madhë, normalisht në përkrajën e televizionave të ndryshme vendit tonë, se atëherë s'ka pas YouTube, s'ka pas Facebook, portalet të ndryshme, pasaj edhe ka qenë skena në Ulqin. Kush ka këndu në Ulqin në atë ko? Êshtë afirmu do me thënë shumë ashpejtë se sa? Do me thënë Ulqini ka qenë YouTube e sotit, ose Instagram, ose Facebook. Krej Shqiptarie ka qenë atë. Dhe unë jam shumë mirënjës për gjitha ato klube, ato restoranat që kam performu në atë ko, dhe normalisht punës e kam bo me përkushtim punën. Do të ke qenë vetëm 20 vjeqar kur ke fillu me këndu. Me këndu... E kemi një rast në fakt, nësë si më gabim, kur ke qenë 11 vjeqar, unë kësha dosht pak ma shumë me elaboru këta si tem, edhe me tregu në shta edhe publiku nuk e din. Po, mirë dhe, unë e falendroj shumë susin Asan në fshatin Bale, fshatit prej kujtë kam prej ardhën, dhe babaj, Islami. Aty kemi qenë në vitin 1992, në kohën, kur ka qenë regjimi sërbë në Kosovë. Dhe thoni situatë e jashtë zakonshme, mosave dunshme... Jemi dytyru në për kulmat shtëpive me këndu, ose ndo një fshatë, dhe më thonë, atë fjallën që një ofenzitë, tinza. Mësë më na shpionu askush, edhe mësë më na po organët që këllat kanë qenë atë ku, sepse kanë arrestuar njerës. Unë i kam qenë 11 vjetë, po të ashtë sa bynes temi, që i kam këtu për momentin në publik Zana dhe Edi. I përshëndesi i shumë. Edhe... Po ashtu disa prej shokëve të tyre që janë 11 vjetë, unë kam performu edhe kam zgjedhë kangën patriotike. I kam këndu, do më thonë, kunder servis në atë kohë, po si kam ditë që ka do të thotë shumë. Nështë ta, ke qenë me mos shumë i vogël edhe për atë arsye, nuk e ke paramendu që ka mundet me ndodhë ose pasoja që kanë mujtë me qenë. E mbaj me më vetën kërë më kanë qitë babën prej punës dhe kemi kuptu që Serbia është e damshme për shqiptarët e Kosovës, përgjësi për shqiptarët, edhe unë e më frimzu prej asaj kohë që të bëj për vendin edhe kam zgjedhat kongën në dyqy shmendinja për vendin edhe ka qenë kongë e mirë. Leta merë vesh Beogradi, a kja mund të shvish pak një strofë dvogël me me këndu? Drejt ka Kosova, do më kështu është qujtë konga, më falj. A mund të shvish pak një strofë me këndu prej asaj konge? Nëse të kujtojt vetëm pak. Valë pëse unë zi qjeli, valë pëse unë zi qjeli, tankset ka po i qojnë, tankset ka po i qojnë, përse gjallë Kosovën, ata se në nështrojnë, përse gjallë Kosovën, ata se në nështrojnë. Në tekstit do me thënë, së dhe që farë fjaj, si do mos në atë situatë, dhe tonë që ka qene dhe vetë. Këngëtarit të stradës shqiptare, të madhët i Smet Begjeti, dhe tonë kanë këndu, kam respekt për këngëtarë që kanë këndu kësi këngë patriotike, sepse vërtet edhe gjatë koncertëve kur kanë pasë ma vonë, i kanë arrestu edhe i kanë marë në prestacione policore për me dhonë shpjegime, ku ta dijenë që është kanë nga besa besë, shkurte feza, shërëdhe me lullë, shumë të tjerë, unë kam shumë respekt për ata që kanë guxim i këndu këto këngë, sepse vërtet patriota kanë qenë. Nevojitet, definitivisht një guxim shumë i madh. Po, sot mas luftës, edhe Labi mërët me kënu limonada, po falë zotësh më kënu dhe para luftës edhe 11 vjeqara ato këngë patriotike. Shumë mirë për edhe për publikun edhe për një pjesë që nuk e din, do shta dhe nuk ka qene informume që Labi ka këndu edhe këngë patriotike, qështë se kërë i ka pas 11 vjetë.
mundën me shiku në YouTube, Laminota Iri 1992, do shta publiku ka dëshirë me po. Do ta kemi pas pak edhe... I bje që kam karrierë ma shumë se sa 20 vjetë, po 20 vjetë bëjshme i kam pas luftës. 20 vjetë bëjshme pas luftës. A e man bëndë, si ka qenë hera jote e parë, Labe, kërë ke dalë para një publiko të tërë, edhe a ke pas frikë, a ka pas vetë bestim Labe kërë ka dalë, si kurse që shohim një labë sot me plëtë... Ta shpjegojnë një rrëthësoj kongë, që e thashtë kërë kam kënu një më dhvjaqë, pantollat kanë qenë të kusherinës time, edhe Gjon Perës, ku që ziu deshte me uvesh në atë ku, kanë qenë të shihretë, të hirë, dhe nënë qika e agjes met, ose bacit met me fshatin Balej. Se kretë kjo organizim është bon fshatin Balej, edhe në shtëpinë e mësusit Hasan. Dhe thonë, kanë rëziku dhe njerëzit me lëshu shtëpit në atë kohë, edhe kam ditë me ekzekutu dhe qiftelin, unë, dhe më thonë, përmeni për hirë parë që kam këndu me teshat e kusherinës tem. Ja që erë në momenti me e thonë, se unë jam i drejtë për drejtë dhe që hupi njerë. Bravo për sinceritetin, jo po që meriton një duar të rëkipjet të madhe, Lam. Ishtë e mija që kanë qenë këfëzë kështu të dritë, ka qenë në restoranën Dora në Prishtinë, ku kam performu me Kastriotët, Merita Halilin, edhe Ismet Pejën. Dhe më thonë, natë mision, natë vitë, kur kam këndu vitë i ri, unë e posterat, së s'kemi pas tash këso, jim së Facebook e Instagram, posterat në Ferizaj i kam zhitë vetë me lëpak në për muret të ndryshme, në për shtyllat, rrimës elektrike. Lojet billboardave do të thotë që kanë qenë atëherë edhe postere, si sot që... Posterat unë i kam bo vetë dhe i kam zhitë me shumë krenari, po kur kam këndu me ta, ka qenë diçka e pa përshkrume, se unë e personalisht merita alinë në kurse kam po live, dërsa unë e di... se sa kemi hek për me në rok një stacion që quhet televizionin shqiptar, të vëshën atë kohë, në vetë e kam drejt, të i vetë, a është mirë, a jo... Me ato antenat sa të gjithore krejtë... Baba së nana me ndrejt të vëshën me panë atë kohë, vetëmin kanal që i kemi pasë. E unë me rritë alilin e takohën 2000, në restoranin Dora, falë asaj kohë që kam pasë rasin, dhe ka qenë momenti me më shumë emocione që kam pasë. Më shpjasi, më ndihë për Bacën Ismet që e këta ku, që një ikone, muzikës shqiptare. Bacën Ismet ka pranu me pasë një kolash të kongëve arshikio se kongë vjetër shqiptare, dhe më thonë, e ka ditë Bacën Ismet, e ka vjërshu që unë i di kongë të vjetër shqiptare dhe këndaj Shqipë. Jo kongë tjera, limonada. Me një fjallë ke pas edhe për krahjen prej muzikantëve të vjetër, këngëtarëve të vjetër, nuk e qeni neglizhum të shta... Nuk janë kretë. Nuk janë kretë. S'kom pas për krahje shumë prej disave që kam menduën, edhe akuma janë skenë, po kam pas për i Bacës Ismet, se e ka vlerësu Bacës Ismet. Nuk ka qenë Bacës Ismet sido këngëtarë egoista, me pas qef shemëll veç djali tia po vajza me arritë në karjerë. Shiko, pa e prejkë zoti, realisht, kërejtë Kosovën me afala, këtë Shqipnien, nuk mundët me hesë për para, pa e adhën zotit dhënë tijen. Kështu që ata e kanë kuptu që një djali ri, një labinat preferizajt, ka vlerat e ti që mundët me përparu, edhe pse mësë me shty, edhe jam ka metë mund, më kanë gjenë në kukën time që jam i vetëmi që e din shumë të stralë që i përkraj këngëtar të ri, që i që i përpara. Qoftë të dhe me mjetë e financiare, po qoftë të dhe shkat ka të bëjë me karrierën time. Bravo, Lopi! Nuk më dërëj kur për me ndihmu. Ju postoj këngë në për Instagram e kështë më ratë. Po, me i cekë me amë në spëj cekë, me gjithës kisha hezitu, po me gjitha ta e thashë që nuk banë me menu shemëll që veç... Nëse nuk kisha hezitu, anja mundësh, një emër me najdojnë prapri... Me qua ato për para, para dikoj që dimek nuk ma mi se vojzem. Ja lo kohës, e këshyrim, rritët. Nuk ba me marë pe 9 mujsh me bo 20 vjetë, se zbohat. Kjo karjera është kanë tulla, ndërtim. Nuk ka kalat që është vëshën të menë. Dhe të që ti duesh me urrit gjatë rukëtimit. Unë i kom bo 20 vjetë karjerë, për s'jënë kërgjë. As historija s'më me shku për mua, do të me vazhdu 40 vjetë, 60 vjetë. Kemë këngëtarë. Tja, po Majri, unë e përshë të thashë që akoma ka me vazhdu karjera jote me të... Shabo, po disa menojnë që do të më bo sot princë, së mundësh. Po këmundësh është. Karjera muzikore, ose muzika nuk ka kufi. Është shumë mirë me alon publikut. E kini pa edhe në kohën kër ka dojnë YouTube. E kam pa një shkrim. Kam thonë, mësi besën një këngëtarë YouTube-es. Sepse aty më rëmës me marë me miliona klikime. Po kër shkajsh mramje rinore, vinë 50 veta. Qyshtash, ku janë ata shqiptarë, ku janë ata i publikë? Më thonë, unë jam ajtë që publiku më pretë me mira veta në për diskoteka dhe i kushtoj rëndësi publikot.
kushtoj rëndësi publikut. Po ndoshta edhe Robi pse ke bërë shumë edhe për publikun, edhe për njerëzit, sepse ndoshta shumica edhe nuk e din, po shumica edhe e din. Labi është gojja humanitar, Labi jep shumë, edhe ndoshta jam bërë ma shumë se 15 vite që Labi do tëtë non-stop jep prej vetës aqë sa ka. Mërë qofshin ato të mira materiale, qofshin koncerte humanitare që jënë bi 300 se zgaboj. E vërtet, kam shkru, kam pa, ka dëshmi, gjithë gjë është e dëshmune. A pa lidhe kjo me të kalumën tonë, ndoshta me... Sigurisht. Kush do që është këngëtarë sëtë? Mësë të më thëtë mu që ka pas jetën për mrekulli para viteve 90-a, ose para 2000-ës. E dim krejtë si kina jetu. Nëse dikush e ka pas një pasuri për filan këngëtari, ose artist i estradës, ose qëfar do qovë në Kosovë sportist, ja ka marrë dikur Serbia. Mëse pas zonë vetë, ja ka marrë dikur. E sëtë, për mësë ma marrë mu hitë shtetë, ja mu ne japë vetë, qëka do që të kam. A fë kuptan? Edhe ndojnë prej vetës. Qovë se unë e kom fitu 100 euro prej poplit e në publikut, gjatë këtyre mrame që kam pas, tashe 20 vite, ato ka shku për gjysë. Jender taksa pagus të matë regullt ndoshta prej gjithve profesionit. Sa i përket taksa pagusve kam kupën, dhe më thonë i parja, me krenari se shteti zbonat pa pagu të atime. Dhe fëmija jem se do venin pa e pas prindi që pagu të atime për venin. E për humanizm jena krejt. Unë e dhëmë që humanizmin e kena në gjakë që jena shqiptar dhe këtë botan e një për karakterin, dhe më thonë karakterizomi me humanizm. Të ju njësë për i non Terezës. Por kjo ka të bajzë, kemi pasë dhe jetën e vështirë dikur. Pashtë aja fjalla... I kreshtë edhe për këtë edhe të pyta ma herët. Kur nuk e diqka do të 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 pa. E tash po du me dole dhe te darka e gyrë beqarve. Darka e gyrë beqarve du me thonë organizohet nga Labi tash më që 6 vite nësë s'ka bëj. 6 vite pa. 6 vite jam bo. Hajde, qka përna thu për këtë darkën, por përna vynë detaje e Labi? Kjo teme gjatë, miru po... Sëpse neve, ta shedim që gjithë shka në lidhët edhe historia me gyrbeqarët që i kemi atjetë të tëtë. Ka familje shqiptare, qoftë këtu në qoftë Shqipëri, qoftë trojët tona, që nuk ka një antarë në gyrbeq. Edhe cilë është ajë antarë, ajë antarë është i cili dikur e ka majtë labinotin dhe familjen e ti këtu. Dhe më thonë, ata i kanë dy shtëpi që shpenzojnë, një në Gjermani i pëhezojmë, a gjëjmë një në Kosovë. Ajna ka ndimua në Kosovë. Nëse aje ka bli një thes mil atje, e ka bli një për Kosovë. Pas taj, ka orë të, edhe në kushtet rana në kohë në regjimit. Po edhe tani. Tani është halua ma shumë kriz për ta për në gërbet. Edhe qka, mësë me të regu në një respekt për ta. Kur dikur javë kina këshu 100 marka, a pinzera, a spinzera për gjepit. E sëtë mi bot 2 marka ose 2 euro në gjep dhe mi harru, me harru respektin, e me thonë s'po kam komu të akua në iknej, ose mi asit një direkt një dark, jo fatkesi, po është torpë për neve, që për nënën Hidajet Temën ose Islam Dajire, në është torpë, është shumë e vërtet, kur ka ardhë hola e mëse tezja për i Gjermënijës, po dy of ditë nga kina botë ceremoni, të këshyrë, në që të kushte, që ka me përgadit, që ka me botë për ta. Me pak diska po që me mundu... Jo për pare, jo për pare, për dashni që kanë posë për neve. Mësara, ata i kanë tashmënsit, mujnë me shëtit në për Turkija, në për Spania, ku të dionë, po vinë që të venilojnë parët. Edhe unë për atë nuk e bëjmë as pari për vete, po e bëjmë për fëmijët e mi me mësu se që do të thëtë vla dhe motra që i kena në gërbet. Dhe, sincerisht për këtë tim, flasë me shpirt, se kam qenë edhe vetë në gërbetësarë. 3 vjetë kam jetu në gërbet, asë kam po nanën, asë babën. Nisa ka përfundu lufta. Edhe i bjenë që ajtë që në nëshmën, edhe ajtë që nuk di me respektu qatë gërbetësarë, ajtë nuk është shqiptarë. Thjesht nuk është shqiptarë. Pse, ata ne kam bëllë shtetin e Kosovës. Do më thonë, lobi shqiptarë që i cilion Amerikë ka folë për Kosovën, qyshmëti, palin labinoti. Pasaj, ushtrija shqiptare është ndimu prej gërbeqarve. A kina pas në pare këtë? S'kina pas, bre. Kina pas ka një lobë, ka një dhi, dikush ka pas një pa, një bicikl, i kanë thonë, dikush ka pi partner, tash s'fim partner, malbore, po, qka tash me arru gërbeqarën? Jo. Maksimum, ka me thonë, edhe vazhdoj me mojtë dark në gërbeqarët. Êshtë të gjashta, pa finansimin dhe pa përkrajnë e ushqim, flia, kinxha, kretë këto, pastrojmë në fond, pasaj edhe torë të kemi që binë në shemë pasqerit e ndryshme, vetëm e vetëm i të regu që me pak respekt se aty nësë që vim parëm i të qurna pektyne. Pektuit, ata kanë. Kështu që unë do të vazhdoj me këta ti përkraj, deri sot më përkraj dhe shteti. Po që su më përkraj shteti, në dina me mojtë si populat shtetin, që që kina mojtë dikur. Para në altën nëntës nuk kina pas qeveri shqiptare, as nuk kina pas presidenta tonë,
Po, na vazhdojna me emojtë si popull. Ljabi, sa ka evalu muzika gjatë këtyre viteve? Prej fillimit të ndo më thonë, e ki dy dekada muzikë, karierë? E ki fjallën për gjithësi, po, apo veç... Po, të ti, personalisht. Shumë, po mënoj njerëzit, publikum njef si këngëtar që kënoj live. Në playback zdi me këmë mas pare, me nëjtë si kukullat në skemë. E dyta, live muzikë këndoj, edhe vazhdoj me këndu sa ta kam zonim. I qëmojnë këngë të mija jenë pop folk të reja, të mëndë kohës moderne, po nuk kam qef me dalë shumë për i binarve, sepse do të mu klasifiku këngëtarët ose personat me imajin e ti ose interpretimin e ti, që dhe do të qoftë. Po se përket volimit muzikës, kote e fundit, dhe vitet e fundit, vazhdo ba, ka gjo e brisht muzika, rrani shumë këngëtarë ose në klapa, këngëtarë, artiste, në thojza, më shumë dalin me treguën dhe me këtë trupin, ose vijat e trupin se sa me dhonë zonë, shumë të qëty në trive ose dikujna tjetër. Pasaj këngë me tekste banale, ekstreme banale, su të që si dim ato këngë ose ato tekste. Ne dim zidha, po me a shprej publikët është shumë e damshme. Ti s'pe mësëm për mi, po për mësëm për kesh. Me që, Ljabi, kemi shumë tema për t'i shtjelu edhe ki gjithë qka që ka me në thonë, na po bojna pak pa usë, po shkojna me një këngë tonën, po që ka me ta këndu një këngëtare. E kemi këtu Vjollca Selimin, Vjollca skena për ty me këngën e Ljabit. Brinu. Ti që shumë nga vova, por dhe mra funi vetë, rejna të shëta kova, sa shumë kam sike. Qeste që ti mi fale, më bënd të fluturoj, da këllun kuni shumë dhije, ajo nga qkatoj. Bëje sot, o bëje sot, edhe njetë ka takoj, të më falë për qafim, gjët jetër s'kërkoj. Bëje sot, o bëje sot, edhe njetë ka takoj, të më falë për qafim, gjët jetër s'kërkoj. Definitivisht shumë bukër. Kjo është me rëndësi. Ti më bënd të vuaj, do me thonë, a konga tjetër? Jo, bëjezot, ishte konga Vjollcës. Konga tekstu Savni Qajilin, normalisht me temat që unë i kam dëshirë, i thuri ka i hervargjët, po asta i regullan. A ka qenë kjo, Ljabi, pasaport, ndoshta
e këngëve në karrierën tonë, bëje Zot? Po, këngë që është ndëgju shumë. Edhe këngë, kujti pas kënë gjo, në më ti më dhe buaj. Sepse gjitha këto kanë qenë hite. Shumë maja, edhe vazhdoj me qenë, akoma. E vërtet, e vërtet. Kam këngë të reja, edhe normalisht pas tjera ti lansoj të rejat, por kur i këndoj këto dy këngë, është publiku gjallë, ka gjë shumë edhe i kënojnë gjitha. Edhe gjdo moshë i këndon këto këngë, është interesante, sepse me të vërtet kam në kangelë edhe në kujtime të memorje tonë. Nuk është interesant, këngëtari, zë mujë me esit ka një këngë. Se lodhët këj popë, nuk i ka 300 milion banorë, i ka 2 milion banorë, ose thuja këj shqiptartë. E shëvën, unë i shëvë do këngëtarë, i qesin gjdo mujë, gjdo dy avë këngë, dhe hitin që e kanë e shkelin me hitin tjetër. Pas taj, zdi njeri kanë cëndë me ngu. Po thu që nuk po ju mbjeton, do me thonë, kohrave këngëte e cilat po kryonë sot dhe po në nësonë? Këngë të reja, në honë edhe të mija dhe shumë shtirë. Në honë edhe të vitit e fundit, YouTube e ka bëtë vetën, Instagramit vetën, Facebooku, edhe shpesh duke i bëtë këngët qoftë edhe labi dhe këngëtar tjerë, nëse i bëjnë shpesh, e shkelin hitin cilin e përzgjedhë publiku. Thonë është e dëmshme. Unë e preferoj gjithë 3 vjetë 4 me bani album. Sëpësu, në këndoj live, ndo është playbiku e ka ndryshë, po në këndoj live dhe mi këndu këngët e vjetra prapë në skenë, jenë si këmë njësën treja. E të regom, Ljabi, sa po ki eventet ndryshme në për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, pasi e divni që ti ke heqë dorë nga vizat edhe nga Europa, nëse nuk ga bëj, me gjithë familjen? Po, është e vërtit. Normalisht, në këta mujë, janarë dhere në maj, zakonisht këngëtarë performojnë për Evropë, Amerike, Australi, diasporë, kërësisht, ndërsa në Kosovë, Shqipëri nuk ka shumë, nga një herë, ndo një vikend, po është e vërtit që unë kam hesë dorë, për shkak që nuk u bo liberalizimi viza për qytetarët e mi. Dhe thot një loj solidarizimi me gjithë ata që kanë gjelë. Solidarizimi dhe saj përket për mu, kur isha deputet, është sakrifice madhe, sëpse unë këtë kohë jetoj me diasporë. Me diasporë, gjithë këngëtarë jetoj me diasporë, dhe më thonë unë e humbi shumë. Dhe i kam dërzu pasaportët, dhe bashkëshorët e hanë dhe fëmijët kanë viza, ma dje e këmë pasë dhe të Amerike, se të ma bëjshin, bile në Amerike hajde, se në Evropës për dëmë shumë, po njëtë është, sikur në Amerike, sikur atë, kërë të i bjerë aeroplanën, mos është di mundalë. Do të të ti po e pretë atë dritën e gjelbërt, që më najdonë liberalizimin e vizave, edhe pasaj... Unë kom organizu dhe protesta për këtë punë, si deputet që ishe, se kam qeni përgjëtshëm dhe jam i përgjëtshëm, dhe nësa të vëton qytetarit i përgjëtshëm dhe dushme të në logari. Unë e kam bëhë këta dhe po mënoj, është edhëm shme me shkuna për ambasada me po 200-300 vetë të pritë dhe ju refuzohet viza, ndërsa unë e me marrë. Nuk po më abonë në karakteri, po si do të qoftë, tash nuk jam institucionet shtetit, po tash atë më ndërko, qëfar më ndryshoj. Ndërsa merësht edhe me diska tjetër në të ardhme në ofert. Kuj dhjet? Na befason edhe me tjetër qka, përveç muzikës është fjalla. Rëndësishme është me guxume, me hesë për para, me përparu, me guzumi pranu punët, zdo punë është e rranë, edhe humanizmi nuk është e letë. Shumë e vërtet. Kemi shku për tjetëri me kërkuën, është pytje besimi, unë sot nuk jam deputet, kam qenë, për sot me besojnë më shumë se sa kur, ose më shumë se sa isha deputet. Të më thonë, paranë, ma dërgojnë në fondacion, me gjithës unë jam transparent për ketë me centa i publikoj dhe vazhdoj me hesë, mos flasë për karierën e muzikës. Muzika është pikrisht diçka e imja, është pasaport e imja. Ama humanizmi e kemë gjithë shqiptarët, për më varët për shemëll kujnat tek i besojnë. Sa i përket politikës, Ljabi, a i kera pishmon që je futën botën e politikës? Politika si politikë, si termë është shumë e keqë, po si kom ra pishmon që kom qenë deputet, una prapë dhëtë bëmë deputet, prapë dhëtë jemë parlament, për arsye se unë punoj visë interes tonën edhe qytetarëve. Do më thonë, janë dëshmit, është shteti, është gjithë shka që dëshmojtë që unë s'kam kishë përdorë asë një ditë, asë një centë për vendim. Me gjithë se, dherë më tari, kam dhuru afro 2-3 më të rroga për rastët në nevoj. Bravo, Ljabi, bravo. Bravo, Ljabi, të njëftoj në skenë Rina Ramadanin. Rina, skena për ty edhe me këngën e Ljabit. Hajde! Thank you.
që du Gërsheta mbi su Kushte fali ka ishte bukur Me ndjen ma ke luj Aman thuj një fjall Shka do që të jet Vete me një shikim të ndin Bukuri që vre Ti ma bën të buaj Ti ma bën që të pisonte Gotën do të atej Për hirë të bukuris tënde Kujti pas kem qa Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjall Nga me dja i qma mërësi Pyta ka lakmi Vete me një shikim të ndin Më ma qep të ti Aman thuj një fjall Qka do që të jet Vete me një shikim të ndin Bukuri që vret Shkon për i zaj Ti më bën të vuaj Ti më bën që të pisote Gotën do të atej Për hirë të bukuris të ndë Kujti pas kënë gjatë Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjallë Nga me dja i qma mërësin Kujti pas kënë gjatë Kusht të fali bukurin Thuaj me shti fjallë Nga me dja i qma mërësin Falenderojmë shumë Rinën për këtë atmosferë të jashtëzakonshme që na solli këtu në Sing My Song Globi. Gëzoj gjithë ta këngëtarë që kanë kënduar këngët e mia. Ishte një ndër këngët e tua do të thotë më favorite ndoshta nga të gjithë dhe që këndohet nga të gjithë. Qofshin ato nëpër lokale, qofshin nëpër dasma, qofshin. Çfarë ndjeni është kur ti këndon dikush këngët tua dhe edhe i dinë në fakt gjitha moshat? Unë ndjem tepër mirë në krahasim shembull në një rast në Zvicër. I kam pas këndu këngët e Ramadan Krasnicit në skenë, me një diskotekë, unë isha e ri, vitin 2000. Dhe një kohë... Para 20 viteve. Po, para 20 viteve. Ka gjë një kohë nuk unë ka pas folë kështë të amanë, si kur një ideal i ri më më donë vëllën, ndërsa unë kisha dëshirë, i këndu këngët e ti mi të regu që unë e të simpatizoj, edhe po më donë a mi këndu këngët e ti nësë, unë nuk i kënoj sikuraj, se Dani është bëllë. As ta këngëtarë në do shta si ti nuk mundën me i këndu, se është vishë një lapë. Mirë bërë, më vesim atë prish pun me gjiru, shemën për vitri, ose me bo një cover, një këngë, as pak së më prish pun, bëllia publikoj, o kënaci më ti ditë këngët e tua. Shemën si kur dikur që i ka shko vjershet, shko pe cilët shkrimtarë është shumë kënaci mi a rezituën, jo me marë në nëshmim, ose me marë ofendim, ose me marë që dhe me kë i kam shqit mendi kujet, ose i kena shqit mendi kujet. Dhe shumë rëndësishme se qysh e përkëra një talent tri. Edhe kur si dhjetë, kur zëmën me thonë, a i zdinë. Shumë rase kanë thonë edhe për mu e zdinë. Qysh i vogël, po është dëshmu që në kam ditë dhe vazhdoj me ditë. Ndërsa edhe ajo ka qenë ajo forca dhe vullneti që ty të kam bajt që me vazhdu tutje edhe mjo dëshmu. Ndërsa njerëzve që labi mundet edhe ja del. Edhe unë edhe ja dalim shumë. Të më thonë jetë është qaqë sviduese për çdo njeri sa që të gëdhendë mirë. Edhe ma vonë e kuptonë se që është tek duhet me jesë rrugve. Po, mbi të gjitha, unë kam dëshirë me i përkra njerëzit. Asë gjë ma shumë. Sa dhe që ka dhe në zoti edhe puna, normalikisht me punë, ndershme, menoj me vazhduën, mirë po tjetër se anë nuk është shumë e qëmushme sa është dora për dorën me banë. A ka bërë ndonjëherë labi kompromise sa i përket muzikës? Muni lirisht me pyjtë, në Ferizajnë, dy diskoteke janë, në Gjilanë, në Pejë, në Mitrovicë, ka të dëni, qmimin se qmim e kanë ditë kretë. Kur s'ka pas njerës, i kanë pyjtë që shkini kalu, kanë do dhe e vëkum hjek, ka 2-3 mjera. Ka 2-3 mjera. Sa që ato para, po ti kësha doa për fëmite mi, do të kishin para në kënta, nuk kanë para në kënta. Që kanë do? Hipokrizia. Dalin artista tri, që në respekt për ta, dhe këtë dhe mënohen mi shkel ata që kanë bashkëpunohen. Cilt, ata që kanë bo emur me diskotekat e tyre me filan në kënktartë. Shemun këtë ras me mua.
Unë kam pasë Ferizaj, nuk është e mundur me këpnu, ofër janë dy diskoteka, pa. Diamonds and Coco, pa. Edhe me mush edhe këtu edhe atje, nuk është e mundur. Do më thonë, unë vazhdoj të imbushit të dyat, po kanë ndodhë që kanë bo gabime, cilat janë jo fort të burnore, janë të liga, po ashtu edhe në Gjilan, në diskoteka Stop, të Lule dhe Alberti. Me lukur të ashojnë e misionin, kam dëshirë me thanat atë vërtetën, kam dodhë me mira erë e këmë hek, që 15 vite kam punu me ta. Dhe del një Albert dhe labi kara, i kara karriera. Jo, mërë burë, shiko, kam publik, nëse s'kam të ti publik, kam Ferizaj. Nuk dhe me thanë, thash ma herët, që muzika nuk ka kufi. Jo. Nuk jam Michael Jackson, me këndu para miliona, miliona publik. Fatë kësi sepse jemi një tregi vogël, qashtu. Jemi një tregi që i kemi vetëm. Mështë avu asë kush në dyshim karjerën e asë njerët, se nuk i dihet kur. Sikur që ndodhe, ka deputet se s'kan fitu legislaturën e kalume, po këse radhe fitun. Disa janë. Nuk i dihet kur, dhe të të. Nuk i dihet kur. Kështu që mirë është me qenë, vishë mirë njësë me thonë, faleminderit. Fale, vishë faleminderit, kash, ma shumë hisë. Bravo, Labi, faleminderit. Faleminderit. Na tani, eftojmë në Bravo Armendit, faleminderit shumë. Një këngë edhe kjo, një ndërhitet e tua, Labi. Po, mesazhin në telefon shumë i mirë. Mesazhin në telefon, këtë ditë nështë edhe me prek aty ku dhe më shumë të natë moshën kritike ndështë edhe. Êshtë interesant me gjithë publiku vetën në këngë, në zakonisht i bëj këngë. Po shumë i të njerëzve kanë gjithë vetën në këngët e tua. Mesazhin në telefon, këtheja mesazhin. Kur të këthej mesazhin është, Knaci e malë qoftë femër ose qoftë mashkull, është e presin një mesaj, të tilë me fjallin të dua, bla, bla, bla. Me që kina folë për karrierën time, këto që i kam folë, nuk ka nevoj të ndjetë kërku shkesh, që në flasë veç ka është, sepse kam dëshmi për këto, edhe, si që thashtë edhe për punën e diskotekave, është mirë me konë mirë njësë. Tani për këngëtarë të ri që do vinë në karrierë, në skenë. Po, sepse për mua e dinë, unë kam karierë bushme. Unë jam në egzistencë ma shumë se sa diskotekat e tyre. Kush do me punu, faleminderit. Kush nuk do, është mirë, mës me folë, shumë, po me veprua. Me të veprujnë ata si shka me punë. Ka penalizu pak faktin, do shta që e tërheqin nga Europa edhe kryesisht të ashtë je të punu. Jo, së flasë për Evropë. Jo, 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 atë jam një një pritur. Kështu penalizimit, do më thonë, puna e tërheqës... Jo, jo, më presin të ankohen, më shruin komente, kur kime arë, po unë e kam bo për familjët e tyre dhe për vendin hem që do të më sakrifikohen. Ka upja bi shumë me këtë gjestë që e ka bo? Ka upë shumë, së po flasë shifra, po shumë shifra, shumë pare, shumë maramence. Për arsye që estrada e Dimbili, shemëll, edhe kur kam fitu jashtë në Evropë, ku do që kam qenë, ato paraj kam dodhe me qytetarë cilë kanë nevojë. Kur nuk kanë shku para totale për familje. Tem, do më nësë, si janë përsen që më nëjë vëqë për veti. Nuk du me folë shumë për veti, se folin veprat, po unë e vëqë jam për minë kura ju tjertë, dhe plus edhe estradën, edhe konktarë, më ju thonë që kontribon e vazhdoni edhe në Kosovë, edhe pas tërmetit në Shqipëri, se tërmet ishtë në Shqipëri, po ne në Kosovë e kemi tërmet që quhet për qdo ditë rastet e leukemisë. Një moni edhe këto. Mëse, s'ka problem, mëse për krani labino të jirin, për krani atjetri, po dhuroni para. Jo vetëm me dalë në për Facebooka, në për Instagrama, që ndodhë vesh njëherë. Ja vlenë, papa. Luft nuk ka vetëm njëherë, të asë një këmë botë, po ka shumë herë luft. Dhe në për lufta do shumë të regu që i gatë, shumë zëherë që kur ka. I këthejme edhe njerë, se tash për nga bjën shumë tema mi sjelu me Labin, qofshin ato... Jam i pregatit për këtë tema. Humanizmin, qofshin për muzikën. Edhe një pytje për amë se më shku të këngëtari, Labi, a ka nga i këngë e jotja që nuk është publiku dheri më tani, edhe nuk e ke lansu ndoshta veti me qëllim? Apo nuk egzistan? Apo. Jo, në fakt, e kam publiku. Shiko, ka qenë i këngë, po flasë për dy këngëtar, aban? Okej. Getini është i Ferizajt, këngëtari, mund të athrisni me në bëni emision, janë faktët të gjalla këtu, se e din në Getini, edhe këngëtari Blera. E kemi pas këngën letë kallet kjo dynja. Do në mora këtë Getini me këndue, kjo puni ka 7 vjetë, 8. Nuk ishte i famë shumë Getini, dhe mund pëngoj Blera, tha, banë, tha, vetëm në ti në me këndu këngën në shkumë gjirime, komplet kamerat këtë të gjiru, tha, këtë djale, tha, më smiknu. Êshtë qështë më smeknu këtë djali, ka nevoj për mi dhonë kurajo dhe ka këtë mirë djali, qështë ka zhonën e tina që në ka, mune me ngu kongën.
dhe i thash nuk bëhat kjo punë. Dhe ka pas më bëhë klip gigant, dhe unë i kam refuzu, i kam thonë kamermanin ju kërkej falje, po këtu merë fund, s'ka gjerim për këtë klip. Dhe kam e pak klipa e kongë. Po, konga, ka dështu se ti nuk e dasht me u lansu. S'kam dasht se s'munët as blerë, as labinoti, mi thonë dikuj që i përgatitet me marë me gjiru, edhe mi thonë s'munësh me gjiru. Ose zbana i me gjiru, kësi farë hipokrizi. Së në dërojën e këtë sen. Pse se i kam përjetu vetë. Ka rasë, shemëll, televizion njës dëni, që për përmeni, sepse jemi televizion tjetër, po na im Krasniqi, unë kalon 24 orë, edhe disat të tjera, pa gjumë kam nejtë në statik në tavolina, unë kalon të fundit, si Ferizali me knu, të nesër mënë. I lodhen, i sërlodhen, total. Për gjumë shumë ka qitë, të fundit më unë ka qitë. Po në, ja kom dalë, edhe ja ku jam sot, pse, së s'ka njeri në këtë botë që mundet me shkel njeri unë, përveç Zotit madhë që në ka kryo. Unë për atë arsye edhe ma herët e thasht në fillim të muhabeti që a ka qeni i neglizhum lobi apo e ka pas për krajen, sepse normal që shdo i ri nuk mundet me pas vendin e ati që ka bagaj 20 vjetë. Nuk përshkejmë atutje, se unë vje kesë, përshka kësi i kanë disë vite, i kanë disë vite i karjera, unë vje kesë. Ka pas këngëtarë që i para shumë këngëtarë me më ka njëru. Kush jeti janë e ne? Kush jam unë? Mos nuk ka këngëtarë në stratë që është ma modest. Hajde në t'japin tjertë pasaportë, në sakrifikojnë paran e fëmive të mi, që i bli shkull qantat fletoren. Rrym, ketë, buk, haje, unë i kam sakrifikojnë. Baj, bilin në ashtasht e piteti mirë që një kongëtari e stradës. Nuk jam për bajraktarë, po kam qenë shumë i thjeshtë dhe jam pësëse une e di që ka është jeta, e di që ka është qështja humanizmit, e di që ka do të tëtë mësë me pasë. Nëse dikush e ka muhu të kalumën e vetë, unë jam Labinot Tahiri me krenari, që kom shqit cigare, gazeta, qibrita, gjithka për me aqu paron nonës dhe babës tenë. Dhe kur që jam nëllë të punu? Kjo definitivisht duhet më marë shambull. Këndirë. Edhe nga gjithë këta tri të sotit, edhe nga gjithë ata do të thëtë që mundohen të kryojnë karierë, sepse me të vërtitë është gogja e fështirë, edhe po të regon edhe vetë fakti Labi, që ka heqë edhe për me qenë modest është tjala. Faleminderit Labi për sinceritetin, definitivisht, se po kalojmë mirë edhe po harrojmë nga njerë që jemi edhe para kamerave këtu edhe që kemi televizionin. Jo, nuk kam frikë për kamerave, kam vjekat frikë, që kanë qenë ato hëgjënica që jam kam prej me penjë tutën. Unë tutë nuk kam prej asë prej kamerave, asë prej asë gjëhen, në këtë jetë, po thjeshtë është mirë, me kanë mirë njës njërë. Bile, dhe disa këngëtarë që kanë bëtë duete, mas luftës edhe kanë shrizu karjerën ti me Silab, kanë harrund është ta falenderim, po është mirë me kanë falenderusë. Na e mërë se kënë jetin me përmendë? Ja, bëllë, përmendë, 2-3 sake, po përdu me thonë, për mi përmendë ka shumë, garantemi jirë. Jam këngëtari mës shumë ti që jem shkel në kryqëtetin e Kosovës, Prishtinë për estrades. Po jopi disa burra që ka estrada. Po janë dhe burra, janë si gra. Kalëzit drejtë. Po, kështu që me folë ma shumë, në njërë thamë edhe emnat. Nuk hezitaj. Vetëm duhet me ditë një sen, që dora për dorë ka nevoj njëtë. Nëse s'ka nevoj Labinoti, sëd, me përkrasi këngëtar, ka me pas nevoj për diçka tjetër. Kështu që duhet me konë shumë mirë njës, me konë i kujdeshëm edhe me pas respekt. Pse se paraja nuk e ban njëri unë para, as pasunia se ban njëri unë njëri. Njëri. Njëri duhet me ndërtuat vetë, duke qenë mirë njës në gjatë jetës. Faleminderit Labi, ne kemi tani edhe Erta Qerimin, Erta neftojmë në skenë, faleminderit publikut, edhe pasaj këthejemi me fundin e emisionit, faleminderit. Nuk i la të vetë
dalë, si kisha besu, ose ti keme mlarë, të vetëm me jetu, gjithë kush me mpas dalë, si kisha besu, ose ti keme mlarë, me jetu moj generësire një fjallë pa më tanë më kela të vetëm si fëmi banan moj generësire një fjallë pa më tanë Falimderi Ertës, Erta definitivisht një këngëtare shumë e mirë. Ka shumë këngëtare të mirë, edhe ndërtova edhe potencial, po shihet që do të ketë, domethënë, edhe një karrierë të bujshme në të ardhmen, si dihet. Vetëm në të ndjekin ëndrat e tyre. Ajo ka rëndësi. Shiko, unë jam prind tani vetë dhe unë nuk muj me ndru ose me pas dëshirë se qëfar duhet të jenë fëmijët e mirë në të ardhmen. Nuk i di çfarë mund të jenë. Mirë, po ja mendoj të mirën, por si ku njeri ose fëmijët që donë ëndrën e vetë me njekë, e dimë vetë Zoti. Kështu që i inkurajoj në të vazhdojnë veç me bëllet. A kështë pas dëshirë me të bo fëmijët këngëtarë? Vajza ime këndon të për mirë, i ka në gjohë, dhe më thonë, halave të veta, Sarandës dhe Andojenët, cilat kanë qenë Kosovaja këndon para luftës fituese. Po. Po ashtu, baba ime Islam Tahiri, veterani janë zhomli Kastriotët. Jeni do të thëtë gjithë familjarishë që këndoni bukore dhe e keni traditë muzikën? Ka këndu dikur dhe gjyshi, i gjyshi të në të ndjerit. Po. Baba Sed, misim të lija dikur për para, ashtu kam dëzju, edhe normalisht hala dhe agje Faruku. Dhe më thonë, Faruku më kam su me ira gitarës. Mhm, mhm. Agje, Faruku i cilë në Gjermania, për shëndesin ka zemë. Për shëndesin, pra. Falimderit, Lopi, nëse nuk i tjetër qka me shtu se po besoj krejti kemi full sot këto, në emisionin Sing My Song, nëse të kam e të diqka peng. Unë e ke po ma shumë flas për tjera gjëra që më prokopojnë me vendin se sot për vete, po sot me qenë që më keni kushtu këtë emision që ju më falimderoj shumë nga zemra që më keni kushtu mu, në folla paka shumë për vete, për gjërat e mija. Qka është më shqetësusja dhe që s'kam qef me ndodhë, është që gjdo i ri që e shëftë, po se takoj, me ndën me migru, me dalë jashtë Kosovës, kjo është edhe më shumë. Unë oroj që atyre t'ju silë dhe Kosovë, gjërat e mija, të mira në jetë, sigurisht dhe t'i gëzojnë edhe ato që i kam unë, ta kenë dhe ata një jetë mirë. Për ndryshe, qka dhe që është për vendin, jam i pari për me dhanë, për të mirë, i bje një fjalë, i pari për me sakrifiku i mëram të i trastar. Falimderit, Lopi, shumë. Falimderit për krejtë këto fjallë edhe mua betin për edhe atmosferën që nga kryove të sot. Une, po du mjë thonë natën e mirë shikuzve, po para se mjë thonë natën e mirë, na ty s'po të lëshojna, po qojmë skena ty, me na këndu 3-4 kanë këtua. Falimderit. Që që knaquri me muzikën e Labinot Tahirit, Lopi, falimderit publikut, ne shihemi javës që vjenë. Falimderit shumë. Ja Xhaferi Zuaj, të kisha di se ti kene qërena në zemën të, jo s'kishe i mrena se kisha lën zemën me në ndu kime më kërku në kisha di vesh më kish marmëdja se ti pëllun ti pëllun me kjenja se kisha janë oj zemë me njëndur
me më kemi ku U mera, krej ka me të këti Nese rrug, ka me lujt me ti Unë ka nësht, nuk ka më hajkare Me të lipe, e lipe a shiqare U mera, krej ka me të këti Nese rrug, ka me lujt me ti Kisha di, dreshna kish marmenja Se ti pëllu me djenja Se kisha lën, zemër me mjendu Pra ki me më kërku U mera, krejka me të këti Nese rrën, ka me lujt me ti O ka ndasht, nuk ka më hajkare Vete lipe, e lipe a shizhare U mera, krejka me të këti Nese rrën, ka me lujt me ty Unë ka ndasht, nuk ka më hajkare Vete lipe, e lipe është i qare Qudështë të një hundi Dhe zërat të me svaqun Pse kështu në pas ka shkru Pse të duat shumë Pjus vetën që më mundu Dashuria kona shmen Ditena të kam përmen Smu me pat përmen Hajt një herësuj Me njenja më sluj Thuaj se ndon Në shpit më shëro Me ka thënë se kështu dhe pranë E zitjen ti provokon Mua të më ke përën në shri Vuaj nga të di Ti është vetën në që më mundon Dashuria po në shmen Ditena të kam tërmen Së mundën pak përmen Hajt një herësuj Me njeja më zhluj Vuaj se ndon Në shpik më shëro Shpirt më shëro Që është kërru Pa fundo Shumë përëmtime Që vide Ku je ti Ku je treto Dua që amaj Për nuk kam zë Mori dhe ljarroj Dash po tretëm Gojtra kije Mos kujtoj ka shlestaroj E malkoj ati tjeti
është kjo rrugë Fund nuk kam Për t'i thonë Se nuk jemë Por nunca se é mal coia ti e ti me por te mori te largo das contra te contra aqui é mas cuido cas lesaroi é mal coia ti e ti me por te mori te largo Tash po drejtëm, gotra kije Mos kujto ka shlestaron O, sot i malë të qafshin valje Në drenis luft të lukave Se a ty pikë zbari Gjës luani A delja shari Leta di Londra e Moskova Nuk dorëzohet Kuro Kosova Falja Parisit E falja Berlinit Je mu shtat Zahir Pajazitit Falja Parisit Pluma Beogradin Je mu shtart E atendja shari hey! Ju majnana Nën shqiptare E ju djem që jeni në vare O me në falë për ujtje tuja Për shema i lirida, qamria, malësia, shqipnia Ashte juja Leta di, Londra e Moskova Nuk dorëzohet kurro Kosova Falja Parisit E t'valja Berlinit, je mu shtart e is boletinit Falja Parisit, pluma Beogradit Je një shtart, Agil Ramadani Falem deri shumë, nësë me ndërë